Oj, kur dhe kur po vje. Kalemi. A, më sort mu. Ja, bëse në maruva në më të utu më autobus. Sjeni që shini. Me autobus? A, një ljua, më autobus. Kam ujtë me dzonë që ta shvuqi që atjen... Për pak, ku më ka përcy. Allah i le, a u martuva ajo? Halona e pasha zutin. Pse? Se nuk po muj. Që po ndodhë me ty kështu? Po nuk është ka lajë, që kërë në kohë tonë, ta shohar kriz pasha zutin. Se kriz? Ku po kësë TikTok s'ko? Tash... Ti nuk e di shka pëzijet në rete sociale. Ha? Ku po ti sënë mërë shka dë. Sëtë mas pori, kur ta mërë një nuse, du të mëru me këshyrë me pas kujdes më s'pët vje shtatë zonë. Jo! Ha? Bile, unë ju kësha sugjeru ata që martuhen, që është me TikToka, një atë 6 mujtë ditë më smugu të heqë me bofmi, me këshyrë më s'pët frimjet nëjka. Një kaj si jem e murë një në TikTok që shtu, si erë mas dy jove nisi me frimja, veqe frimjë një kishë ardhë. Tha? Tha, shka, bo, mbre, kështu që po frimjë shka shpejt, tha, pistresit e kam. A, pistresit? Mas tri jove, oho, edhe ma shumë. A pet stresi? O e grushka ki, tha pi stresit. Kuro bo tre mu i lindi. Tha shka o bon, tha që tash, tha pi stresit, valoj. Stresi e ka? Aj, për i me pi stresit i kish pos me këti këntore, i shka i kish pos frejer nejmë. Po, valoj. E, gjot me pos të desh të shka s'ko jenaj. E, dhe, e. Ku kef, me ka dhuk me fri? Me fri pej kalemit në një që ashtu jo, valla. Edhe është problemi maj masë në kohë tonë janë martu ma nërësh. Ta si t'himi shkërua të, mas por e dhe shka ma kamerën kalem. Ha? Shka me janë shumë kamerën shudet, ti lypë sytë. Ha? Mas por e dhëtë me pospore. Boza por kërësur dhëtë me pospore. Po? E dyta dhe s'farë sy i kitë, kaltër si kam. A petë pjanë rejnë kamerën. Njona thaj ditë, okej. Okay. Do më orë, tha me të po, se rajnësha, jam i gota, ne, pa. Erë, tha do me piqaj e kesh morë metrën me veti. Ha! Kura posh metrën, na e më ty, be u gëzova, ha shati, më shmi mi motë mishicave, kështu ko gjo bilder jam. Po dhe? Tha shmë maqit metrën kështu, e dita që trak, maqit i metrën, njo e 85 isha, kur ty bën jo motë. O, oh, ty ku ke mirë? Kur tha njo 85 u gëzova, tha shë, që shë puna, tha ju, valoj, tha pse? Tha ti shekon, tha njo 87, tha për 2 centin, tha, nuk pëm pëlqen. Për 2 centin në mlanajnë. Edhe... Ali e dërë të gjori të 2 centimetrave. Unë dofi se po ta mi mohë dhe të nolë të me pas ditë, po që. Unë e po të marrë lakmi ty, më spore, edhe gjeneratës tonë e se akon më nërësh. Po, që shë, vëti që këna hekëna? Jo, bëjë një martu ma kalla jo. Shë ka ditë kemë ta qitë metrën ty po shalojnë. Jo, vëlla, kur. Në të ku, ha? Jo, kur. Kur, vëlloj, se mja pas qitë metrën, a disa centimetrat ishin mungu. Edhe një ditë në kujtu notën, thash në të ku. Mosh t'li ka pos vlerënaj. Ha, po, dhe po. Po, valoj, se t'u bazu, kësure s'pa shodeti, s'pa nuk se ka morë, që argumenti burë. E tash në emë, mosh t'li ka ro vlera, e banesa vjo ka hypë. Që? Nërë 650 euro në banes, në një pjanë s'munësh me gjithë. Jo. Nuk ka shonsë. E, përshu që që ke bleti me vakë. E, thash mu mujtë mu zgodë, brëna imë pak që tu thanë me ti prej kompë me ta zgodë pak mu bose këta të vëgjet mos ka pasore, heç, dini shka e një skurët me trup, po kemi me metë pa martu. Po ne kam vonë. Po thua, unë thash mu zgodë pak. A ti për vetë, a? Kesh të menu në em, se që shpo kesh. Qa kje të menu? Grepin e ke postu në heri matë furt. Të njerë që zoshim pesh që grepi kish shtu. Se a juve s'pë ju funksionon grepi ta pra pashtica. Jo, ka lëshu grepi. A ke po grepi i peshki. Se jashti shkrojnë atë kur pe kap ke grepi, pa jash kuj gujnë së benzerke. Edhe te kështë pos grepi në furtë se minimum i ki 40 vjetë martes. Po, a? Edhe kur s'kom një halone për gazeta, edhe pse rren gazeta të sosin, po? Nuk kom një që me thonë dajte na imi miria. Jo me lezuke, mujt me lezuqin, he? Po, për rana, po, po. Ka pas tituj më në fund, ndahet, qifti a bazi, brava. Vëllaj, kur heq, ja, grepin e furt. Po, ka qenë tituj, po. E ka ka shu skrajen kesh kjo. Ja. Pa jash kjo gojnë më të lejek. E ka përbi grepin. E, që ta përbi në grepin, o kërëtina. Ka qesh të suna e në të të harëve. Allah, hile me të aboni pytje, bërë. Urna. Me të lo mundësia, piket e stradë shqiptare, Shqipnijen, Kosovë, me thonë, zgjellën një femën më të bukrën, që është aktuale tash, edhe leje mirin, a kështë e pranu. Aha, qëfar pranu me, po të e normal, që ka e ka flet? Po nuk mundet me lonë ma të bukrën se s'ka tjetër. Ho! Kujtovë nëjë me se hopë shonësën. Më se përka, dore kemi, hajtë. Deklarohë nëjë, deklarohë, hajtë në gudzohë. Edhe në Shqipni edhe në Kosovë, zgjidhe një otë të sërodë të matë mirën. Shprehu. Ja, o, zgudzohë, falim dhe. A ta përmeni një, ndesh, ndesh. Ote. Ja, zgudzohë. A zgudzën, a se kështë se banë, me gudzu po fëtas. Me gudzu e ki gjënë. Kadal, kujtovë mirë, ej. Ja.
Kujta mirë. Ki kujdes ka pa hup. Letrat i ka Dubajt. Në shtetësinë e Dubajt e ka. Jo, sa për tut. Mos të tut për i meje. I lirje. Ja, stak s'ki me bje kura. Jo, i lirë si e heq. Jo, i lirë si e heq. Ja, falim derit. Ma mirë për rime që të përvoj që kam. A dhe kanë e refuzaj, që ku së të ndëruar, se shka për kanë i thasht në vesh, ata për meni, ta bëj publika. E në ca haqjion. E në për miri. Edhe të shkë hukë letat e Dubajt. A për në gjë hilë që? A, po. Aja kur si shek... Enca haqjion. Enca kom jemi. Enca haqjion. Aja kur si shek pucat e veta. Pse? Ja, pse. Në ti pucat e kujla, ti që shek që ka zbun. A ti se pavet i kujka. Kova, ne e vishë thash vitë për shëndes. Për që kashë e rda? Për që kashë. Ava i lepë... Bolo fjertë mirë të kom jo, bolo shë për dy, po me si s'po gu të zënë, shkam që të bëjë. Mëno me gjithë një nuse, mëno me gjithë një nuse. Boloj, që ta shobo shtirë, po t'ka të zëj. Po shtirë. Shtirë edhe fërtë, lume t'ju që një martë më herët. Po presi e him rana që to shtirë, shtirë për me gjithë një nuse. Po qëre, me gjotë gjonë shka dush, veç një amanet më kanë lop lesh, kanë thonë, kur ruj shka për merëse, me bu më martu me budollën. Budolla, pataloni budollë, s'pelon ke kune. 100%. 100%. Që atë du të me posë kujdes të fminja se kështu njëri e kalon, jetë ndiqysh. Po ti na ke thonë herë që budollë për budollë këshur një këne Po po dhe vish me smeshtu be budalokin A më smeshtu? Me shërtu shtimit.